Мамир моделя футболист. Футболист. Kur kime ljom futbolin? Kur të mlem futbolimu. Ko është e vetëm pas 10 viteve? Vetën është në futbol, pro me një detyr tjetër. Qka? Menager, trener, diçka ashtu. Femra më seksi e estradës? Tuna. Tipari kryesori karakterit juj? Sinceriteti. Qka kishe ndryshu tek vetja? Gjumin. Facebook apo Instagram? Instagram. Lidhja më e gjatë? 4 vjetë. Statusi aktual? Single. Kë konsideroni si suksesin tuaj më të madhë? Sportisti vitit në Prishtinë. Kur e ki plan mu martu? Kur të kam kësmet. Defekti kryesor? Mos përgjegjësia në takime. Kujt ja tregon sekretet tua? Edisit. Kon e rën mas shpeshti? Kur kum pas femër, femën. Tash me që jem single, njerë jem pauzë. Futbolisti që të pëlqen mas shumë ti? Casillas. Ngjyra që të pëlqen? E katërta. Intervista e leta po e vështirë se e djersit? Mirë po, po vi prej ndeshës dhe në shta kjo është arsia. Mardhënia e fundit seksuale? Nesër bon 2 ditë.